Mirëmbrëma të nderuar telespektues, jemi në transmetim të drejtë për drejtë nga studio në Muni e Shijak Televizion për të vijuar me emisionin tonë përjavshëm Opozit. Në këtë mbrëmje kemi të ftuar nën kryetarin e grupit parlamentar të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasili. Zotë Vasili, mirëmbrëma, mirë se erdhët në studion tonë. Mirë se u gjej. Kënaqësi të kemi sërish. Edhe unë kam kënaqësi të rish jemi mbas një periudhe kohë pak a shumë gjatë. Bëhet fjalë për një situatë as pak normale në Shqipëri. Si do të përshkruanit me pak fjalë në tërësi këtë situatë? Në qoftë do të shpreshem një gjuhë relativisht edhe të thjeshtë për teleshikuesin, Shqipëria sot po vuan një shpërbërje institucionale, besoj nga më të thellat që ka përjetuar në historinë e pluralizmit shqiptar, pasi ka institucione të shpërbëra, një drejtësi të shpërbër në një parlamentin ekzistent. Pra tre shtyllat ku mbështetet një shtet demokratik në situatën e pluralizmit, pra të ekzistencës shumë partive, janë pikërisht këto tre kolona. Kur të tre kolonat janë tillë, ju keni parë ka një drejtësi e cila komentet është kot ti vazhdoi pasi puna e drejtësisë prokurorisë shqiptare në veçantë është fare e qartë që është një unë kam quajtur bile të më falni për është për mënyrën e besoj popullore kam quajtur një zorr qorrë një vazhdim të kryeministit të prokurorisë shqiptare. Një parlament ju keni parë që qiti vetëm ndan dhe rish për ndan parat sa herë që i merr njëri ja çojnë tjetrin ndan parat e ne u themi oligark, po të kryer klientëve të qeverisë të cilët marrin për vete po japin e qeverisë mbrapsht mjaft para të tjera. Dhe njerëzit pushtetit ekzekutiv nuk kam që çfarë them, besoj që është shumë e qartë për të tërë, se sot shqiptarët dëgjojnë fjalët e këtij kryeministi, nuk janë një gjendje, nuk është një gjendje qeveria sot të thotë çfarë dhe një vepër të konkretë, ju keni parë që gjithçka mbledhet në një video që jetë kryeministi, gjë në një fushatë atë të rikonstruuar në 500 metra dhe aq. Ndërkohë që kemi akset kombëtare të pambyllura, kemi spitale të cilët lëngojnë në plagët e shumë të rënda të përditshmërisë tyre, një sistem arsimor i asfiksuar në të gjitha planet, një polici e cila besoj është po përjeton ditët më të këqija të saj në pluralizëm, pasi inkriminimi i saj me gjërat më të zeza të vënë, që është veprimtaria kriminale, droga e tjera, e kanë bërë që besimi i saj të jetë besoj në minimumet më të mëdha, një besimi i cili është rrënuar vit pas viti, që në kohën kur ministri ishte famkeqi drejtoi për fat keq ministrinë e brendshme deri më sot. Pra, është një panoramë për fatin e keq të gjithë shqiptarëve shumë e zymt, e cila patjetër pikërisht ju keni titulluar emisionin me shumë drejt opozit, kërkon patjetër një opozit të madhe, të gjerë, në atë dimension që opozita ka marrë, pra të një fronti kombëtar, një front ku ka vend për çdo, dhe që nuk mund të jetë as pronë partive politike, por duhet të jetë në radhë parë pronë qytetarëve vetë. Në fakt, do të flasim pak më vonë mbasaj çik më gjerë lidhur me këtë me frontin opozitar, me problemet politikat, strategjinë e opozitës. Por ndërkohë më erdhi në mend një pyetje. Si është mundur me gjithatë, zoti Vasili, sepse përfshin vërtetës pavarësisht pozicioneve politike të X-it apo të Y-it, shumë gjëra në Shqipëri janë të dukshme, skandalet, korrupsionin, krimin në rrugë, gjitha. Si është e mundur me gjitha ato që ka ende njerëz dhe nuk janë pak në numër fatkeqësisht, njerëz të cilët nuk i kuptojnë këto gjëra, nuk i shohin dhe i supportojnë për hir të besimit dhe të verbrisë spartiake, që janë neglizhent me forcë shumë të vogla ose minimale ose as pak reaguese të tjera me radhë, si mundet? Shikoj problemin që ndonë këtu. Ne së bashku jemi këtu dhe po shkëmbim disa pikpamje ide në radhë pashë qytetarë. Edhe ju në ftesën që ju më bët, një arsye që ju përgjigjen në mënyrë më një herë me ftesës, që jo thjesht dhe vetëm miqësia dhe respekti i vjetër për ju, që nuk ndryshon, por kurrësisht më thatë jam Petrit jam rikthyer në emër të emisionit qytetar përpara çdo gjëje. Eksakt. Dhe unë jam këtu në radhë pashë qytetar. Edhe qytetari i këtij qyteti ku ndodhet. I cili nuk është më qyteti im, po them, qyteti unë. Tash kam një moshë, më cilë mund të flas për qytetin, pasi nuk kam një moshë të parëndësishme, flas si vite. Dhe duke filluar nga kjo pikë,
Ne përpara çdo qytetari po të ndajmë së bashku këto gjëra themelore. Familjet e cilët nuk nxjerrin dot muajin, nuk përballojnë dot muajin e tyre bazik, ushqimin e tyre, janë më mirë. Ky është fakt. Nuk e s'ka nevojë ta thotë opozita, e thot çdo familje atij që ndonë. Familjet e cilët do duan kanë frikë të smurën, janë më mirë. Pasi, mos mbulimi që i bëhet, dhe është një gjitha që në cifales, shpartaloj dhe shdo fundament, dhe shdo element të ngritur me shumë mundim, nuk e bërë që edhe të smurën është ke shfrikë. Përse e sistemi arsimor, sistemi arsimor është një sistemi që li povuan një shturje në mendim, në koncept, në mënyrën e ndërtimit. Pra është bërë një sistemi që li, jo vetëm, nuk umëson gjë fëmijëve, jo vetëm shpartallon fëmijën e tyre, jo vetëm krijon stres e pafund prindërve, po krijon një klientelizëm të shumtuar, e cila është anti-dije, anti-shkollë, pra dhe i themel bazik, po cilin kemi pas një trashëgimi jo të keqe, edhe ai është rënuar. Sa të takon pasigurisë, s'ka qytetar sot, s'ka nevojë ta them unë. Po borët e shkollave, periferitë e rrugëve, kur fëmijët hyjnë dalin apo mëngjeset, janë të tilla, që flasin vetë pasi secili nga ne si prind, apo ata që janë dhe gjyshër, kanë një pasiguri të jashtëzakonshme për këtë punë. Dhe në 100 ditë deri më sot, ne kemi përshkruar 5 vrasje. Dhe vrasje nga më makabre, për të cilat reagimi publik është zero. Pra, ka një situatë madhe paniku dhe fundi i do thoshe, janë mira familje që përballen me plagën e madhe të largimit nga Shqipëria. Apo nevojë se jashtë zakonshë për gjithë është do mënyrë për tikur, që është do mënyrë panishme. Shifrat të asim vetë, janë mi qindra mira, ju dini që kompjuteri e mësatës amerikane ka rënë disa herë është blokuar për shkak kërkesave që nuk ka ndodhur asë në kajtë mëdha, asë në ditë më të vështira të Shqipërisë. Tani, kur kështë Shqipëri lëngon, dhe ka një shkak, dhe ka zdo maqëranë të merë në dorë qeverisë i vëndin, dhe merë përsi për ta ishte këtu, ta që e për para, apo ja. Në qofë se nuk në bandë do të asë atë që ke gjetur nga ta, cilë u ke zënë vëndin, po e qonë shumë në mbrapa, e gjenë me emigracion nga më të ultit, dhe qonë nga më të lartë, duke bërë problem, duke na rrezikuar dhe një nga arritjet më të mëdha për shqiptarë që nxorin izolimi vizat. Dhe ku pasiguria është e tillë, ku kemi pabullsinë më të lartë të trimit në Europë. Njerëz që kemi një vend i cili përdorimi kokainës është më i lartë në Europë. Kemi spaçatorë në të gjitha shkollat e Shqipërisë. Pra një situatë e tillë, pyetja ime është kjo. Një qytetar që është i qetë para kësaj situate, duhet mendohet mirë për veten e tij. O nuk është i kthjellët nga mendja, jo për të votuar opozitën. Ka 1000 mundësira për të votuar. Po i pushteti se meriton s'ka pse voton. Nuk jam unë këtu që këta qytetarë cilët më dëgjësohat, të jenë këtu e të më gjëjnë mua dhe thonë që edhe janë armiqë të e misë të zvotojnë lësi, s'ka ma si problem për mua. Dhe zvotojnë këtë duan në frontin opozitar. Ka ndë një kontribut shumë të madhë për vetën e tyre. Për këtë do nga partit që është rësuar në atë front, pra që është balë për balë me këtë qeveri që e prodhon këtë gjë, këtë do nga ato, unë do të thosha u lumtë. Së më shqetëson fare se e votuan, apo zvotuan, do kënaqesha sigurisht votonin partinë si unë, i dedikoj kohën, i pjesë të dërëndësishme të jetës time, patjetër që po do isha as pak i mërzitur, të mërë do isha i lumtur që të gjithë ato vota që duan ta ndryshojnë këtë situatë, të jenë atje. Dhe kjo është fushatë elektorale. Këto gjithçka unë thash, jam gati të sfidoj këtë dojë që të më thotë që është e kundërt. Kaq. Dhe besoj që kjo bisedë që bëjmë ne u drejtohet të gjithë qytetarëve. Dhe këto që unë thash, secili po tulet me qetësi, ta mbyllë televizorin, më të harroj këto ulërimat e qirëmat e këtyre të çmendurve të qeverisë, që duan të shesin sa puni për djathtë, tash rrugët e Tiranës janë top top. Nuk po them rrugët e periferisë. Tash aty njerëzit janë pa bukë, ti do thuash, po janë punësuar kaq. Po çfarë punësuar? Në familje njëri vetë që s'ka punë. Ka në familje me 5-6 vet ku ka edhe 5-6 vet pa punë. Të cilët i mban gjatë solidariteti familjar njëri tjetrit, dikush ka mundësi ndihmon me diçka, edhe për bukën e gojës. Tani këta janë vërtetë të mëdha. Ju do më thoni, po ka njerëz që duan të reflektojnë janë të verbuar. Po mi le të vojnë dhe verbimin e tyre politik. S'kemi që bëjmë. Ju jeni, dhe më njeni përfshirë gjatë këtyre kove të fundit, zë Vasilijeve me këto çështjet e rendit me sa kanë parë qoftë në për ekranet deklarata zyrtare ose zyrtare apo ngritat sociale. Që po ndodhë në rend, sepse bëhet fjalë për skandale vërtet, madhore dhe të rënditse, ku
në të gjitha rastet shfaqen të përfshirë emrat e autoriteteve të larta policore në vend, duke përfshirë dhe vetë ministrin e vendit. Që të marrim një gjë? Normalisht duhej i binde që të ishë rëzuar gjatë përshkak të njërit prej skandaleve edhe pemët që rrëthoj në godinën. Shpret, sigurisht kam zilisja, shpret edhe figurativisht shumë mirë me zhëta formulojë dhe. Po të në të mkaqë, figura e cila me zhdo kryeministri që merë përshqipër drejtori një vëndësaktuar, një nga figurat në nërë veçantë që mendohet shumë, po i bën 20 filtra, 20 skane, qëfar të doni, është sigurisht figura e ministrit të rendi. Zhdo ministrë duhet jetë i kulluar, për mendimin tim, në pikpamje morale dhe integritetit ti moral. Po, ministri rendit nuk mundet kurrë se si të mos jetë i kulluar, pasi ka raportin, duhet jetë balë përbalë me krimin, mund të kesh, nuk përbalë zotë me krimin që ose nuk e integritet të fort moral dhe shoqëror. Me trafiqit të mëdha të gjithë farshme, qofshin thatë të drogës, qoftë të qenë e njerëzore, qoftë luftën dhe parave të pista, cilët e shpërta luftën, cilët përshkatrojnë ekonominë e këtij vendi, se ne kemi kulla gjigante dhe kemi mijëra njerëz që vojnë bukë në gojës. Së dyti dhe së treti, i duhet që të ketë gjithmonë një përballje me pasin kompromis me të tërë këto kontingjente, të cilët janë besoj kontingjente më të errëta, më të zeza, cilët e shkatrojnë në mënyrë të vazhdueshme një shoqëri dhe nuk e lënë atë të ecë përpara. Çka ka ndodhur në Shqipëri? Komentet janë tepërt. Të komentojmë se cili ishte Semir Tahiri, kush ta vëri ndër shqiptari, që shqiptari kanë mbyllur këtë çështje. Di shumë mirë që pati një ministër të përgjithshëm të përfshirë deri në gryk, jo viktimë, por pjesë aktive e trafikut drogës, e një droge e cila tashmë pavarësisht nga deshi qeveria është në çdo tavolinë evropiane, është në kushtet që kanë vënë lufta kundër drogës për hapjen e negociatave për ndarësimin e BE, pra ka vënë kusht i pakapërcyeshëm, pra nuk ka qenë kurrë një kusht. Kur një kusht politik. Unë kam qenë ministër në kohën kur që liberalizimi i vizave, që ka qenë një proces nga më të komplikuarit, dhe politikisht, po dhe teknikisht, s'ka qenë fare kë kusht, absolutisht. Dhe, së të ti pasoj një ministër tjetër, po shtë të themë për integritetin. Një ministër që thot, akuzoj Partinë Demokratike, aleatin tonë, Frontin e Përbashkët, shumë rëndësishme, dhe tha Partinë Demokratike, që atë gjithë të bëhet njësh me lumin. Po, a ka shqiptari s'ka qeshu? Vlajnë e ka një që merë me droge të dënuar, dhe ka kohët që për barë partit demokratikë me lume, po kjo është. Dhe që një ju edhe për moshën dhe për sinjat që ka së më të kasi blodhe që të se natyre. Pa në tjekë e lume i shtëpi dhe thua, po vërë lume në për dynja. Zdo të them që standarti i njerëz dhe ti inkriminuar, u bë standarti ministri të rendë. Kjo sigurisht nuk mund të provoj. As besim të kjo politisë, të policia rratë para ka i një që s'ka besim në komunitetit, nuk mund të funksionoj. Funksionon të solidaritetet e komunitetit, në informacionin i komunitetit jep, jashtë të realitetit ka polici që zbret nga hyrët nuk mund të ekzistoj. Pas e kemi kërëministit, që thotë kërëministit? Ka pasu një dy denoncimet të madhore, qoftë Didan Zagane, qoftë Robert Nuhut, të dy këta kërëministit shpallar miqë. Thotë për e të vdekit do ndalë, i deshën me ta. Thotë asin lafë për një gjithë kupojnë e policit të blorët, cilë është në arratin. Nuk thot kryeministri që unë përjeta vdekit do të qepe në tyre se ata në dyrë Shqipëri drejtonin vetë drogën në vitë parë. Atyre në horrave. Atyre nuk ishin, ata nuk janë horra. Dhe ka pas të drejtë. Është i vetë një moment që unë kryeministri shpesh e vlerësoj për sinqeritet në ti. Është një sinqeritet shkatimtar dhe i marë, po është e vërtet. Se thot, ta që bëjnë drogë, edhe që bëjnë drogë që më shërben mua se me ato parat e drogës unë bëjnë vota, nuk janë horra. Ta që denoncojnë sa të vërteta, se vërtetet e Ditan Zaganit u mbytu për vite me radhë. Dhe të janë Zagani pagoj edhe në plani familjare të gjitha, se për fund fund nuk bën jetë. Ne të janë Zagani mua dhe ty në Kazili, se e temë në vëndin tonë, e shemi familje tonë. Kurse, ama të gjithka i të janë Zagani tha për Semir Tahiri, u vërdetua pik më pik dhe jetime në zonën e sa gjire më të mda se kaqë. A i oficeri tjetër, ku ka, i ka shkruar, nuk është horë, horë është kërë kërë minisë, se i ka shkruar dhe me letër se që ndodhë. Dhe më mëndi kërë u bëm publike e dërë në shesh, a i shënëruan horë. Dhe e duhe penguar. Ndërko, që si pas denoncimeve të këti horët policisë, të mos keqë kuptoj asë një nga opinioni, e kam për sarkazëm këtë, se ka një e që të kryoj dhe keqë kuptime, ka portal idiote që thonë e pra për e them në me ironik të gjithë, djali deputetit Vatimburg. Po të
Po s'kisht, po t'ishte ky hori që vjen edhe pse në Burg. Ti le Krenar, do vini gjoksin, ato që s'kam bide fare. Kështu i duhet them, standardi për amirë dhe çandi rendit, kryeministë të inkriminuar vetë, dhe ministrat cilët i zgjedh vetë të tilë, sepse i kontrollon më mirë, sepse si themin e ka zgjebën një ministrë i inkriminuar, atëherë sigurisht e bëjnë që kjo situatë, mos ta besojë njëri. Prandaj dhe policia ka frikë të përballet me krimin, tërhiqet para krimit. Krimi i merr policinë dhe për jashtë nga zyrat e prokurorive, siç përshkruan dhe oficeri i numrit atje, pra bën ligje dhe sigurisht është demotivuar. Ama nëse ka një ministër të ndershëm, kryeministër të ndershëm vit parë, nuk kupton krimin bishaka me shtetin. Asnjëherë nuk e kupton, se ligji ka betejë të humbur. E ka të fituar fiktivisht sepse janë këta. Të shikoni një ndesh dhe nesër një ndryshim politik. Çështja këtu të bëhet, unë jam plotësisht dakord me deklaratën e Monika Kryemadhe, është çështë 2 muajsh. Tenit bizu nuk është më shumë se aq. Në qoftë se vjet në frontin e gjithë shtetit, po mor me policinë, me ushtrinë, me gjithë ato themi, ne dëshirojmë nga kjo shëmti, nga ky shkatërrim i vazhdueshëm shoqëror publik dhe i sigurisë dhe jetës tonë që janë vënë çarkë. Ushtria është kjo. Ushtria është policia, ushtria është ushtria e vërtet e vendit, shërbimet informative, gjithçka mund ta pastrojnë dhe ta bëjnë. Po ma, mos e shtyp pjesë të tyre, po që pjesë të tyre si lufton dot. Po, është shumë drejtë Vasili, janë Ministri Gjafa, ish Ministri Tahiri, dy ministrat në transition, si që tha dhe ju të një qeverie, dy ministrat në transition të mundshëm. Drejtor të policisë, në të do në dishtojmë, dy drejtor përgjishëm, që osa një qarë për gjithë kërë përzjerë dhe i mfytë vetë, edhe pjesë e i mekanizmi tjilë, të një si mund besohet. Si mund të një shqiptar, jo ne, po ne, familjar, jo familjarët tanë, pushojnë tanë, që me më politikë, si mund t'i besojnë, kur një figurat tjilë dhe komponentuar. Mund të besoj një njerëz që vetë bëj biznes kur di që ai biznesmeni atë i bën para të dyk lart e poshtëve dhe është një shpërdorues i keq, luan biçose e me ka gjëra të tjera, mund vetë bëj. Çfarë besim? Je para kur vemi të flasim, po është njëri serioz tani, me të mund po no. Si mund të besoj atë rendi këtyre? Dhe këta që bëhen blok, që sa herë vjen një fakt apo një denoncim, ta smurë se do marr do të marr edhe 1 minutë vetëm. Ata që thonë ankohuni te portali për çdo gjë. Apo jo? Se sa të vjen kesën e zgjidhjes, kur vjen gjithë ajo dosje e madhe e ati oficerit Nuhu, me letra, për fatë s'kishim asnjë fjalë, po vetëm ishin letra të shkruar gjitha, e depozituar, është horri madhe. Si të besojnë popullin të portali? Që është këtë portali? Portali do mblidhë ankesa, të jaku i kete ankesa. Ndërkohë që ka shkarkuar dhe ka bërë politik personeli, që nga ato mikromitingjet në përfshatra, për shkak të ankesave nga një qytetar i ka shkarkuar në vend me telefon ose drejt për drejt. Po di pse ka qenë shkarkime? Se ka qenë gati që të tash i zgjon fjala pas temi Alfonsi se nuk e kuptoi me një tjetër, duhet i kipe tretin me vrapë, u gjet se bija se është ankesa shpejt. Variant i vjetër i kyre linës. Kërkoj se bëmi lart e poshtë, gjetën te portalit e cepi është për të mendet pak emri. Po të marrin për këtë punë ankesave? Ju mbani mund t'i bëri një listë me 100 të drejtorët më të zi që dole. 75 për tyre kemi drejtorët të tyre. I tjil i patësi për shkërë kërëmi. Kemi dhe një rast në ndërmjet, le të temi, në duke i vogël, po është fenomen dhe precedent i rëzikshëm, emrimi si sekretar organizativ, në zgabojmë i Parti Socialista dhe Gasarandi, një personi cili s'ka stremoj që ishte shkarkuar, nga detyra në akuzën për korrupsion dhe çuar për ndjekje penale nga Ministria e Drejtësisë. Tani ai ka qenë duke pasur këtë akuzë ka qenë tamam, ka pasur tamam atë që duhej për të emëruar sekretar organizativ i tij. Ka pasur CV-n e tij. Ka pasur CV-n e tij. Një CV e pastër është e papërputhshme, se duhet të jesh po gangster, është me shok, është i fortë. Kto janë bisedat që bëjnë, sepse logjia që ky duhet njëri që ka mund kokë, që vete ullet në komunitet, që vete që janë halë, që të regon që ka mund, që ka ide, në pranohat. Dhe të janë idiotër, janë nga kështë korruptuar, që mund vërësi budallaj atje të ferë dhe të rjebi njërës dhe të kërstënojnë, të të vënë koburën, të jabi parat me zorë, apo të i dhunojnë, apo të heqë njërës nga punë. Kjo është mentalitetit. Kjo është mentalitetit, s'ka. Ndërkohë, okej, bëhet fjalë për rastet të qarta, besoj, zotë Vasili, që nisa dhe të them, qoftë ishë ministri rendit Tahiri, i cili doli totalisht i zbuluar për balë fakteve të rëndësishme, dhe në mos të vërtetura ende katërci prisht, prapse prap janë shumë të rënda për një
person i cili arrin në majnë më të lartë pushtetit dhe përgjigjet për rendin dhe sigurinën në vend. Po ashtu edhe ministri aktual, zoti Xhafaj. Mirë po, po të shikosh në opinion, ka ende kaos. Që do të thotë, sa do që opozita përpiqet t'ju paraqesë qytetarëve të informojë me fakte, me dokumente, lidhur me skandalet e të mërshme të kësaj qeverie, prapse prap, përballë, ndodhet një makineri po aq, do më thëmë, e fort, do të thosha dhe agresive, mediatike, publicistike, e përveç kësaj, cilat kanë shkaktuar thash kaos dhe një keq orientim të opinionit publik, sepse ka njerëz cilë së ndenë nuk e kuptojnë me gjithë prezencën e fakteve, nuk e kuptojnë ende se cila është e vërteta. Plus kësaj, dua të dalë këtu dhe nëse më falë për zgjeshë. Jo, shkënë që. Jo, shkënë që. Analiza jo është për shfarë e vërtetë dhe shkënë që. Këtu kemi një tjetër problem të rëndësishëm. Për mirë ose për keqë është në përgjigjën tuaj, dhe më thëmë. Prokuroria e përgjithshme, se mësak prokuroria e përgjithshme, e cila gjithashtu si pas akuzave dhe pretendimeve të opozitës është përzirë në gjithë këtë makro skandal, qoftë për fshekje provash, manipulim provash, për stavitje e hetimesh, njekjesh, e tira me ratë. Unë do të marrë nga... Dhe kjo është një problem shumë, shumë... Do të marrë nga fundi, do qëndre pastaj edhe të pjesa e raportit e opinionit. Pastaj kam prokurorës përgjithme, unë do shpjegoj me qytetarët, jam shumë i bindur që do kuptohem. Pastaj, ne ka njerëz të cilëve, nuk më keq kupton njëri, është bërë kallon tru një bindje të caktuar, mund të votojnë edhe vërtet. Është punë e tyre. As janë transpektuar data për zgjerjen e tyre, po punën. Por problemi është tjetër. Ja po them kaq. Ju e dini që një imitim të zakonshëm që ndodh, shkaktim për plasje, prokuroria ka marrë njerëz nga rruga, i ka çuar, i ka pyetur, i ka mbajtur në gjendje arresti etj etj. Menjëherë, në një pasi rast shumë interesant në Dësi, disa vajzat reja tonat, që militojnë në vizin rinore për integrim, dole me i paru të vogër, që me zi harit në tangre në rinas, e thanë kriministit, se po nise, nuk e di ku po vende në një nga këto ullëtime turistike që bënë pa fund me qarte, që vafshë mos u këthefsh. Një shprej popullore, kjo, që nuk aty të cilat u morën, dhe janë pyetur gjëre gjatë ditë të tërën prokurori. Ky është standardi i parë i prokurorisë. Tani qytetarëve të qofshin këta dhe socialistë. Po tas, socialistë një pjesë e mirë janë, pjesë e mirë lekarat socialistë janë lekarat i përgjeshë. Këj nuk e drejtojnë këtyre lindës, por në partinë socialistë e një mirë, nuk e një nësot. E një, që në ditë e vështirat në të një nësë dyshit, ku shumë e këta hesrapgjit e sotëm, o ishin kunder, ose bënin sikur ishin me Berishën në atë kohë. E tani janë ata që derdin jargë dhe kundra Berishës dhe Lushnjim Bashës e tjerë. Punën këtyre që është e karakteri. Ta një vim të këtë standardit, thamë, vajzët e vogla vanë, protestusit vanë, ajë që kishin problem të muri atë të ka dhije shpis, vanë. Një njëri ujim i afërt, i cili 7 ca vjeç ngrua, një ngrua e ndërruar, po më remeton të murin e shpis që i kështë rënë, dhe përfundojnë në policie dhe që është e quar në prokurori. Êshtë një zonjë ndërruar që jeton me dializë. Nuk është një vetë. Nuk kushtet prokuroria ti çojta. Tare pa diga e dira. Dhe nuk pyetet asnjëherë vet. E çon Lulzim Bashën sot ti thotë? Shumë mirë. I lum Lulzim Bashën, vajti respektoi institucion, ato kalpësira që janë po vajti. Dhe u sot si qytetar. Tani u hap çështja. Tani me vrap u thret Lulzim Bashën. Ky ka çështje parë. Ky bëri thirrje policisë, nuk duhet hap celularin, që t'ja kujtoja përsëri. Kënë që dhe gjithë që tha, bëni vota për partijë socialiste, gjithë policistë. Qa bëri përgurria? Qytetarje dhe rama nuk shvitët, asë për të pytur, po e mbydhet me shpegime. Ka kërkuar falje në Facebook. Standard i parë. Standard i dytë. E dhe rama, për qështje në fundit që audiopërgjimet, thot, unë kam bërë ekspertizën audiopërgjimet. Do të zeneti shumë interesant. Në datën 16 maj, kërë kështë e bërë ekspertizën, kështë e mbaruar bërë në ditës, të shmitari X që më prapa rëtëtoj Babalja, që i themin e apo Astrid Veliu, u bërë prezent datën 17. Tani për i kështë tërë të reshikusit ta. Opozitar, socialista, që do që tja. Po kur së kishte zërë nuk dje që ishte kjo Astrid Veliu, që verifikojit? E para. Dhe dy të punës. Mas 4 muaj është prokuroria,
që është organi specializuar për gjitha gjë, nuk ka mundur të bëjë një ekspertizë, ka çuar në Angli. Që shkyqi që nga një zoti që i bërë ka të tëra këto? Pase kjo ka hetusi paralele. Kjo është subjekt i barabartë për para prokurorisë e ti dhe hetusis për veprat e ti si kurse ja mundë ti. Qytetari e Tiranë, qytetari të të vasirë atë onë nuk kanë asit të gjithë veçat. Anatomikisht përëndia shumë e drejtëve të tërë, dy duar, dy këmë, dy vesh, një mundar nga dhëmë tërve. Për që për prokuroria? Nuk e ka thirë sot e kse dite. Kemi depozituar dhe pa dine. Penal. E kam shuar unë e zotin e të mund të spau, kretar të grupe elementar. Si që në dy kretarve të grupe, vëzme të që nga korriku dhe tani, tre muaj nuk, e dirama nuk thëri. E dirama për sëri, është pa ditur sëri shka në. Ka dhe një, pa ditë të tëtë, që në quam ko për para, për kanosje publike që i bëri oficialit nuk. Është e vërtet që ta unë nuk të horë, horë nuk të dajë bërë, kush është kë? Po, nuk mundet. Fajtë, atër e që ndodhë, ja ku i kam qytetarë. Qytetarë të të gjerë. Qytetarë, në qovë se ti bënë gjithë më të vogët. Nuk po flasë semaforën e kuqë, për semaforën e kuqë janë gjithë i Shekënburg, pa diskutim. Po dhe për veprat më të mëdha, thash që nuk ushtyen, thash dhe një zonjë nderuar me dializ që shkon të herë një javë, dhe shkojë që sigurisht arë Uzu, kriminali më i madh që çuan atje, por merr me thonë murin e shtëpisë që e zotron për 100 vjetësh. Ja dhe tani më që përdori horri për këtë nun, po themi ne ky krye horri i qeverisë, ja ky katër çështje. Çfarë bën ata Marku? Ka vënë të standard. Ti janë fosë dhe unë, jemi qytetarë dorës dytë. Ky është qytetari dorës parë. Kjo është drejtësia për parë. Çdo qytetar të duan këtë drejtësi. Pra vetë janë vetë viktima, trajtohen si zhele atje nga drejtësia. Dhe pranojnë që të keni privilegjuar, unë si qytetar dhe parë, pasi si politikar, unë e refuzoj kategorikisht. Kush do një të rrejë, si qenë e poshtruar, është gjerë ati. Po, kjo është e vërtetë. Tani vinë dhe opinionit dhe për të mbyllur, për të konkluduar përgjigje. Opinionit tani ka vetëm një sfidë për para vetes. Që të kesh të jesh i qetë në raport me shtetin të, apo me qeverinë që zgjedhi me vot, është këtë zgjedhje mund ta bësh mbi bazë të vërtetave. E kam thënë vend më vend. Opozita është ka marrë një pozicion që është pozicioni më i mirë nga të gjithë, dhe pozicioni më objektiv. Nuk ka ngritur hipoteza, ka vënë vetëm fakte në tavolinë. Qeveria ka vënë mashtrime, opozita ka vënë fakte. Sot para se të pak minuta para se të vijë te kjo, është shumë e freskët, bile shkruaj edhe diçka në Facebook, unë komunikoj shumë me opinione me këtë mundësi komunikimi, përveç për shkak të mundësive të kufizuara, pasi ju dini që media është një trusti, nuk jemi shjarë televizion gjithë mund, ku ke mundësi të flasësh, po shikru ka dhe mjetë atjera, qa këshim për kontroli lartë i shtetit zbulon, që nga 69.9 që përqinjë është borgji kontrari vëndë, me kalkulimet si pas të dhënave të Ministrisë Financeve 72%. Po të fshërë është 2.7% borgji kontrari bëhet fjallë për e. Kjo qëfar është? Unë kam sjellë në që opinioni publik ta ndjeki. Është fakt, po ky është fakt, pa një qeveri hajdute që fshe miliarda. Tani koncesionet që themin ne. Po, po koncesionet marrin gjithë para. Në shtet i bëhen për jepën koncesion për check-up, gjëja për parandalimin. Ka asnjë vlerë, as këtë zorë asgjë. Po janë 100 kushtuar milionerë, njerëz vlerë do të ilaç. Ja ky është fakti. Si ç'është opozita, po zgjat po vetë po ta bie fakti. A rasti njeriu çmendë. Vë duar para syve. Pranon, ne nuk kemi kohë që të themi si çdo është ajo bera, duam drita, duam ujë, duam gjë fare. Jo mota duam me drita, duam me ujë, duam me ilaçe për këtë shtet po punojmë. Po ne po punojmë që Shqipëria të jetë më mirë. Nëse ne jemi thot kemi pasur tollon, ne krasim me tollon, kemi pak më shumë për të ngrënë. Ka gabuar kohë. Ka gabuar edhe nëse ka një fandak sur që ka një moshë caktuar, si janë dakord fëmijët e tij. Se un kam pasur për shkak të interesit politik, kam pasur edhe kam të bëjmë një me shumë njerës. Dhe, më ka ndodhë është gjë pak herë që të rritë, fëmite e një familje, të jenë kategorikisht kundër me atë që mendon babai, apo dhe nënë tyre, babalarë të përsi se nënë janë më mundi hapur me të vërtetë, ka qenë pëse, zdua unë të jetoj me të pranoj skamjen, mi që kam qenë në skamjen kone partisë punës, ku dhe ushqimi që i pakët, s'ka gjithë sot, atëre kishim salam, gjusin tine një avë, dhe shi mund të marim dhe tre herë salam, edhe jemi qikë mirë se tjetë, pasu shkjo, Nuk punova për këtë. Po të ishte për kaq pak, mund të rrinë në diktaturë. Dhe këta të rinë nuk duan të rrinë atë dimension. Duan të ndërtojnë një tjetër. Kështu që këto janë opozita pra thashë një tjetër duhet ta mbyll këtë përgjigje disa pyetje. Ka qenë shumë e kujdesur të mos bëj propagandë fare. Të tëra
për ditë ka vetëm denoncime faktikisht një pasnjësh. Të një pasnjësh. Tani ne kemi një marrëdhënie vetëm për të ilustruar. Marrëdhënia strategjike me NATO. Ska shqiptar mos ta di që marrëdhënia me NATO është një marrëdhënie prioritare apo së shëndosh. Tani kemi kryeministër Alfons një karagjos të tillë që thotë NATO ka një detyrim që do të ketë do të japë 2% të GDP-së, prodhimit përgjithshëm. Ndar për NATO. Është kusht. NATO sigurisht të asiston, të bën, dhe ke një garanci të madhe që nuk ke vetëm në gjithë sfidat që ke. Ky vjen, ne kemi 1.1.2. Këtë e pranon vetëm ministri i mbrojtjes, se pranon mes Washingtonit, kemi 1.2. Ky del mes të medias gjermane thotë kemi 2. Ta merr vesh tash që nëse një një shqiptar që më dëgjon mua, unë po them di fare, po them çfarë thotë ky. Thotë kemi një shtar të tillë. Kur gënjen shtar, gënjen NATO, gënjen mediat për presidencën e Evropës, ka problem të do ka turp gënjen një qytetar? Ai ka vetëm gjithë në rregull me qytetarin. Po të çfarë rregulloi ato? Të them me dhimbje. Sekretarët i kanë dhënë votën në zgjedhjet e fundit, ata i kanë dhënë nuk flas për ato 25-30% që janë shituar në vlerës ato vetë Këshilli i Evropës. U ka thënë gjithë që unë dua timonin dhe tepsin. Dhe është në rregull me qytetarët, thotë, unë s'u kam premtuar asgjë, thotë, unë sparaqita program. Lulzim Basha paraqiste program, unë kam qenë kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim në atë kohë, pasi zoti Meta kishte dhënë dorëçi. Dhe po të shikoni gjithë fotografitë e fushatës time, në gjithë rastet kam qenë me librin, me programin ton, elektoral dhe politik në dorë. Dhe kam lexuar në shumë sheshe të Shqipërisë fjalë për fjalë. Pra, bashk marrin këtë kontratë së bashku për vënë përpara. Ky, në qoftë do gjen një foto të vetme, apo një moment që ju thotë, ja, ky është programi ynë, ja, këtë janë tezën tonë, më jepni aman, më na jepni atë çik timon, më mund të ja ka dhënë Rençani, në studion vetë dhaj timon. Ja, ky ishte timoni, ishte të qeverisim makinën dhe të hajdut lëkut. Besoj sot ose vjetë pak një gjatë këtyre dy ditëve të fundit, Zëtë Vasili, kemi patur një përplasje, po e quajmë, lidhur me ligjin për heqen e lojrave të fatit, pikave të loto sportit të këtyre më radhë. E kemi patur disa akuza dhe kunder akuza me socialistët, si kur ju keni qenë... Alfons, të shpikëve pak fjallë. Nuk kam pasur socialiste, kam pasur gjithmonë e kam me. Ka një grup, një krye binjështarë për fatë keqë. Se, ne të gjithë kemi një problem të madhë. Edhe ju, edhe unë. Kemi shumë diktet kur themi fjallës, që në thonë binjështarë në asku që të faqë. E kemi për të një trup të madhë. E kemi trup edhe nga fmi ta, një thonë e i, oj, ky djalja për vajzë është ati binjështarë që ka baba. Kërë se ka për trup. Që që në punë. Kur mori këtë masën, që tha para sa ditë, që do të i mbylli më në fundë, në dorë. Tha, më në fundë, asë nuk e qanë do të më këtë punë, tha. Si që qanë në dikur, tha, që si që ne bëni me aleatët tanë, tha. Dikur. Për këthimi shumë i thjeshtë. Shqipë, një të shqipë e klasik. Që kjo ka dashur, e aleatët nuk kanë dashur. Është ku për këthimi qartë, e kështu e tha. I nëzjerë, publikisht, këti një shtare, që kështë i pashërushme. Ja kam thënë, unë i bilej kam vërë në të nofë në qufo. Ja jenë qufo dhe bubi ka qufo edhe, ma dhe ka gjë bushaka, ka dërtuar një personaj që qufo në pysim cek njënë, se njënë dhe shumë, njënë se ma do trupit, është e kishtë të brëndshme. Qa ka ndodhë? Në vitin 2016, pikisht në 31 dhjetorë, sa po ka thënë përshëri një deklaratë të tjilë, mjetë për afër, i kam deklaruar. Bjerë e ligji që në seancën më të parë të janarit, për dy janë, të gjitha votat, me që paske halë në aleatëve, të gjitha votat e Lëvizje Socialiste për Integrimin Parlament, 19 votat, do i kesh të tut, dhe rast se një deputet i vetëm i LSI-së nuk do të votonte të këtë nisëm, do përjashtohej nga grupi parlamentar. Tani po i bëj pyetje, me që the me shumë të drejtë dyzimi i opinionit. Ka një opinion që s'u kupton? Pra kam thënë bjerë që 3 vjet përpara dhe ta votoj. Nuk e prul, sepse kishte interesa ekonomike të frikshme. Dhe në funksion të atyre interesave ka dhe sot për të mbyllur bizneset disa mijë njerëzve, që janë mbi 10.000 vetë që do humbasin punën tani. Në mënyrë që të grumbullohet duart e vllajt sa të tjerë. Kaq. Ndërkohë, bëhet fjalë për në brenda kësaj çështje, e kam fjalën, është përfolur gjatë gjithë kohës që kur para disa viteve u mbyllën nga ngrënë një operacion shumë të bujshëm,
është po në fillim. Po në një operacion të bushëm ushtarako policor le të themi dhe për të rihapur më pas. U fol për mosh një, në kuadrin e fashatena dhe në basa ju mund kemi info. U përfol se gjithë kjo histori u sa jua që në ditës të sotme që po flasim këto të përqendrojnë dhe të menaxhohen e të vilen nga vllai i kryeministrit. Pati dy faza. Faza e parë që kjo saktësisht ju thonë operacioni i fundit të vitit të fillit 2013 ishte fund marrëzisë që një e figurativ. Janë shumë zot për të vënë nga këto sorosizma që bëjnë zhurmë, dhe marina që të ne që bëjnë zhurmë të madhe. Në atë kohë që bëjnë kjo luft, të në atë të qarën të pjesë, ishë një 850-900 pika. Ta doon, në kuptoni, po thua, fund marrëzisë do thotë që do t'i reduktojnë. Që rezultojnë? Do reduktojnë, pakën. Që rezultojnë, po të dhe vjetë? U bënë 4200 pika. Që do thotë? Në basë rihapjes. Në basë rihapjes. Pra, u intensifikua rëndëtaria e bigjozit. Dhe në momentin që u intensifikua pra që u hapë tregu, pra që lërët e tregu të u bënë të lartë, u përpunua dhe mekanizmi për të shtrënguar në pak duar dhe për shkatëruar këta mira tjerë që ishin operator në atë fushë dhe për zhvilluar interesat ekonomike. Kjo është e qartë dhe dita e diellit. Nuk kanë masë asë karakterit social, asë këtë karakterit të mbrojtjes qytetarëve. Tare nga shikojnë kjo variant se si nga pasuron më mirë dhe më shpejt në rëkaqë. Nuk kanë asë ditë e. E përmend, ju e përmendat vetë pak më parë, zë Vasili, shëndrimin, madje, dhe të shakë kjo është një tesë që qarkullon në rëndon, Shqipëria është shëndruar tani një lavatrice gjigande e pastrimit parave. A ndërko që ju e thoni këtë gjë, i referohemi, okej, vetëm praktikave dhe informacioneve këtu të bëndshme, apo ka dhe referenca nga mekanizme organizme të huaj vëzhgimi? Ka një referencë cilë është referencë mbretëresh, të cilën unë edhe kam gritur, ka referenca shtypi, në komunikimet e mija publike, takime me njerë, takime tjera, tjera, shumë herë, jo një herë. Departamenti Amerikan i Shtetit ka rikthyer Shqipërinë në listën e zezë si vend lider në pastrimin e parave. Lider kuptim më negativ të fjalës. Pra, si vendi me më problematik në pastrimin e parave. Nuk e thot opozita shqiptare, që të sohet të gjithë ata që kanë një kompleks në opozitës. E thot Departamenti Amerikan i Shtetit. Pyetja ime është për këtë do dhe atë që deri tani ka votuar Edi Rama. Nga e pret këtë TV kjo rrezika që mbas. Përveç nga Departamenti Amerikan i Shtetit. Të njëjtë gjë që ndim ka adaptuar dhe Bashkimi Evropian. Departamenti Amerikan i Shtetit ka qenë kaq i detajuar edhe në informacion, ku ka përshkruar dhe veprimtarit se ku pasurojnë paratë. Në ndërtim, kullat që bëhen, veprimtarit turistike të dyshimta, në lojë Rafati, pra, i ka specifikuar, do të më mirë se që kemi identifikuar ne, sigurisht fuqia investiguse, vëzhguse të parlamentit, ka një mekanizëm gjigant të shumë të zotë, e ka dhënë këtë në tavolinë. Edhe në klasifikimin e para 3-4 ditëve, Shqipëria mbetë një vendet më problematike pastrimin e parave. Çfarë thot pastrimin e parave ta kuptojnë qytetarët? Fiktivisht bëhet sikur bëhen kulla. Shpjajnë para, nuk është se hapen vende punë. Nuk është se shtohen shërbime që kërkojnë punësim të madh. Thjesht ata që kanë parat i fusin, pra që këto parat kanë mundësi të përdorin kollaj të hyjnë në kanalet e përdorimit dhe bëjnë një operacion thjesht në të mirën e një grushti njerëz. Masa e madhe njerëzve që do kërkonin të zhvillonin bizneset e tyre, sepse ju e kuptoni fare mirë për të shpjeguar në njëri të më thjeshtë akoma, i ta kuptoj, ai që ka dilemë midis ç'të bëj, u ta votoj apo mos ta votoj opozitën, apo ja shpjegoj shi. Një njeri që ka një bar kafe atje, edhe afron kafen me 1000 lekë vjetër. Ai tjetri që hap një kafe atje, do të pasoj para, e afron kafen fiktivisht me 300 lekë vjetër. E falimenton këtë, por mirë pa drejtë. Atë si intereson fare, edhe se s'fiton gjë fare. Ama falimentoj. Sa ka të tillë me mira? Çfarë thon? Qendra e regjistrimit bizneseve, se është opozitës, është e qeverisë. Po, lajme do të në tjeri, janë mira biznese që mbyllën. Kush mbyllën? Mbyllën para e pisat. Po, ke përbalojnë të atë. Që ofse ju dhe unë bëjmë i trektarë, themi, kjo malë kushton, jo në pakën 500 lek, unë se 600-100. Që në shregulli i kapitalizmi të udonë batë. Në që do të kjo, do bine Franca, Italia, Gjermania do bine Vërna Nartës. Në çdo logjik, në çdo rend është normalisht është rregull stadi. Ju e ka rënë në sy besoj. Lidhet aktivitet ekonomike, bosh, pushimet e njëri,
andaj këtë. E një nuk ka njerëz të thjeshtë që pyesin, po mirë, këta si liberalista më hapur vetëm për të paguar dritat. Nuk po themë rrogat e personave. Dhe kjo gjë është tashmë është bërë shesh i pastrimit të parave në Shqipëri. Kjo është fare qartë. Dhe këtë e ngritëm ne. E kemi ngritur se e ngrënë institucionet më të më serioze europiane, të parlamenti shtetit nuk flet thjesht politikisht. Ka një mekanizëm të shërbimeve sekrete që datë punojnë që marrin të dhëna të terren me shumicë. A, me këtë platformën e re, unë kam propozuar sot pas dite që Departamenti Amerikan i Shtetit dhe BE-ja të paditën për çfifje nga ky budallaj që kemi kryeministër, sepse tani këta po çfifin, thonë, Shqipëria pastron para, këtë thonë Shqipëria është e pastër. Nuk pastrohet para. Thonë Shqipërisë po ikin qindra mijëra emigrantë, jo, thotë çfifin, ata i kanë në kompjuterin e tyre njerëz që aplikojnë e gjikë nga Shqipëria, kanë që kërkojnë azil politik. Kërkojnë azil politik sa Siria. Siria është një luftë të përgjakshme prej vitesh, është bazë e Shqipërisë. Dhe ky thotë, kështu se e di çka ndodhur, dikush fataliteti, këtu duhet të vrasin mend qytetarët. Jo për votuar Alfonsin apo Petritin, absolutisht, për votuar miqin e tyre. Ç'a thon? U vran tre vet. Gjithë botën do. Po ikin me gjithë botën ikin me gjatë. Po ka rënë ekonomisë, gjithë botën ka rënë ekonomisë. Po kjo është kjo, po gjithë ne ndodh kjo. Po ti për çfarë? Për të ndihmuar plisarat atje? Po ti ke për të marrë mbajtur situatën. Pastaj pyetje që bën çdo shqiptar. Po më mund të ketë një krizë Italia. Po kemi ne mekanizme të amortizatorë të Italisë, të Greqisë, të Spanjës, vendet po marrë vendet që kanë bërë krizë ekonomike. Që pasurie kombëtare kemi ne? Është si punë njëri tha, e përballon dot një familje që është me mirëqenie. Ka një moment që utarva nuk i shkojnë mirë. Po ka dhjam kur thot populli. Po një që është i varfë jeton vetëm me bukë negoje. Një ditë i muaj paga po rrogat, do përfundoi në mjeri. Ja, kjo është. Kjo është Shqipëria jote. Në një deklarat, le të themi, ose në një të shprehur, në një formë të shprehuri, kryetarja e LSI, zonja Kryemardhi, ka përdorur një frazë shumë interesante, do të thotë, të shpëtojmë shtetin. Presupozon kjo përpasoj dhe ndo një strategji të caktuar tuajën, pa dyshim edhe si LSI, por dhe si opozitë, dhe një strategji të caktuar dhe të ndarë në etapa, e kam fjallën strategjit saktuar deri në zgjedhje, është plan të keni aktivitet për të rivendosur gjitha ato që mungojnë në Shqipëri, për të luftuar këtë lloj qeverisjeje, apo do të vijohet me këtë strategji propagandistike, le ta quajmë në kuptimin negativ të fjalës, deri në zgjedhje dhe pastaj do shihni rezultatin? Jo. Një gjithë po va them dhe po jo thjesht po premtoj. Po va them që një po do një deklarim publik. Nuk kemi fare një agent që lidhet me të fat një zjedhe. Agenda jonë është shumë intensive dhe shumë e shpejtë. Për çfarë është fje? Se dhe gjithë se më një gjithë ma dhe të qëtëm shtetin. Se kjo duket fatalist dhe alarm. Jo, është alarm që qytetarët kuptojnë që nuk kanë më shtetë. Kanë votuar për një më shtetë. Për një antishtet, për çfarë është ky? Si qytetarët, kjo është një shtet ku valon krimi. Apo jo? Vrasjet janë pa fund. Droga nuk është për problem vetëm hyrë, është problem europian. Parat e pista po kështu. Trafikantët mbrohen, qytetarët e mbeshëm që i denoncojnë, përsekutohen, përndiqen, futen burg. Tani, dëgjoni që ky i mërë keqe nëse i pune, po thotë, të ndullëgojnë gjithëve. Të ndullëgojnë televizionin, në rëndë qanë televizionin të uajtë të e meriton të ndullëgojnë, sepse që të shkasim ne, sigur që është një mërzje madhe për kërëministë, dhe portale, qfarjane, ku do të ndullëgojnë. Të një parasur që shabë ndosë? Për që e mi mirë të në vidin në 10 gjithëve? Në 10 një gjithë ka bashkuar të Shqiptarë, pa mërështë që vendosë në partit ndryshme. Jo ndullëgojnë, jo lirim pak. Të kanë qënë themelit kërësore. Pa mërështë shkonim drejt një panjore, nuk e dini, nuk e njëni pluralizm, besoj. Pri që do të apranem këtë punë, nuk kemi pasu një piktur të qartë se si do ishte pluralizm. A madhë një që këshim sigur, do këshim të lirë, do këshim lirin e shprejës, do këshim lirin ekonomike, lirin e revizis. Besoj, kemi luftuar dhatë parë për lirit, dhe pasaj do të ecim në atë rrugë me gjithë vështirësitë të pafundme që mund të kishte kjo rrugë. Pra, thonë gjithë kjo, pra ky shtet i cili mundson këtë është një shtet i rënë. Ky shtet i cili policia është njësh me krimin. Ku tatimori, meqense ne këtu po flasim, do të vi pronarë të televizionit me vrap
të gjej patjetër atë letrën më të fundit, do fusi 100 milion, 200 milion, sa gjoba të të marshme, ande, dy. Atë nga anë tjetër, ai Ministeri i Drejtësisë do punoj në mënyrë që Sharaki ju e dini për shumë, qa për Ministeri i Drejtësisë, mos shteti. Dhe shonë certifikat penaliteti një ditë për Astrid Veliun edhe për Dajnë e Fatmir Gjarë. Një e i mërë mërë të regullë të e, tjetër ja bëjnë me dorë. Me tjini në mërë protokollë me gjithë, janë turpe të patë gjuarë. Nuk ka përshinë Ministri i Drejtësisë. Kjo është fundi i shtetit. Pra, në çdo vend që ta marrësh, kudo që ta marrësh, në çdo situatë, më një herë kritikuan sepse i sugjerova Ministrisë së Drejtësisë edhe merrni masa për vaksinimin, se kishte smundet në gjithë popullatë, ishte frutë rubeola dhe ishin ringrit, ishin çfarë ju smundë vjetra. Dhe më flisni mua, po më jepni edhe më të po konsiderojnë armik. Kush më bënte? Një që janë top top Ismail Veshka Kupar, s'ka lidi me të. Po nuk kuptojnë, sa do thotë me gjithë madhore, do thotë një epidemi. Është tjetër një smundje, mund të ketë një aksident akut apo të vdesë. Mund të ketë një infarkt, është tjetër një epidemi. Pra, mora thjesht ta shumul, pra ka një marrëse kolektive, një zhbërje të shtetit. Pra, nxitimi pra, jo një agjend e largët, po një agjend e iminente, shumë e shpejtë, shumë intensive, ku java mas jave akumulon edhe qëndrimi shumë të rrept edhe pa kompromis, është kjo rruga dhe kjo strategjia e vetme për të mbrojtur fundimin të shtetit dhe për ta ribërë atë. Duke dëgjuar shpesh LSI-a, në fakt, këtë s'kam parasysh vetëm me zonjën Kryemadhi, që është në superaktivitet sigurisht, po gjithë ju, do për të odheqet kryesor, lider kryesor të LSI-së, keni qenë relativisht agresiv dhe impulsiv në deklaratat tuaja ndaj qeverisjes. Sigurisht edhe PD-ja, se partitë të tjera për opozitës. Po ju pyes edhe juve personalisht, zoti Përdim. Do me thonë, edhe si kryetari grupit parlamentar mund përgjigjeni edhe si individ për bindje të personal, për mua është me interes të dëgjoj diçka. Do të ishit për lëvizje për një mënyrë operimi më radikale gjithmonë brenda normave të demokracisë, për ndryshjen ose për rrëzimin ose si ta quajmë të kësaj qeverie? Kjo qeveri, ky pushtet, i inkriminuar, që nuk dëgjon. Se dërhej që nuk je paskush. Pa që nuk dëgjon. Që thellohet në mos goditjen e pemdarit kriminalit. Pra, bëhet njështë dhe mbronë atë. Pyetja ime është kjo. Unë kam përgjigjen e kam po. Ka mënyrë tjetër përveç se përballjes dallore dhe radikale? Nuk gjej në instrument tjetër. Pasi, as nuk kishim një qeverisje, një majoritet, e cila më mund të mendonte se ndryshe nga ne, për shëndetin e saj. Mund të kishte një alternativë qeverisje sigurisht të ndryshme nga ne. Por mekanizmat e shtetit, cilat veprojnë në mënyrë të barabartë për gjithë qytetarët, forma do të ishin sigurisht protesta, gjëra të tjera, një çast tjetër. Po kur një majorat rëmbet drejtësinë, apo kthehen prapë, që i garanton kryeministin të mos pyetet, me gjithë është i paditur, dhe qytetarët në fundin burg, atë qytetarët do bashkëpunë do reagojnë më radikale. Sepse ndryshe, ky vend shket drejt mos shtetit, shkon drejt shtetit portal, pra nuk ka shtet, nuk ka institucione, por ka një portal, një vrim Chelsea që e kontrollon kryeministri, dhe ne të gjithë qytetarët kanë të vrimë Chelsea. Jo më, ne kemi shtet vepron në mënyrë sistemike, ku nuk kam nevojë të merrem me portalin e kryeministrit, por do të zgjidh në zyrë që është afër banesës qytetit tim. Dhe di që ka mekanizëm, kam të drejtat e mia, cilat mbunaj, dhe do të shkej asnjë drejtë, derën i kam unë, po dua, po lexova unë. Dhe po merrni mua, ma çon moti thotë ai. Gjithë gjërat e Shqipërisë ka ky që do të bëj dorë. Ky ti jep ajri, ky ti jep bukën, ky ti jep. Po të doj ky të hepron, po të mos doj ky të hepron. Po i pëlqeu se ke shkruar mirë të shanët, të ke parë si i kërkonte pronë njëri Edi Rama të jetë në komunikimin që thoshte morti se do të dy studiot tuaj se do të bëjmë si Edi Rama. Çelte, kjo është atë. Çka që ne mund të bash me një arrogant, me një institucion rrugat, me një bërë njëshme me kriminalitet e marit dutë. Për që dimi është radikal. Në shka rrug tjetër, dhe unë kushe me ndonë tjetër, ka gabuar vëndin edhe kohën, ku është për zëndosë. Por nuk me ndoj, vetë në korrigjim miqësor të bëja në kuptimin jo të keq fjalës, në të gjithin tonus, në të gjithin intensitet, ka qenë edhe Partia Demokratike. Pra, ka mbajtur të njëjtin front bashku me ne, sigurisht mund të kemi diferenca individuale në të shprehur, kjo është çështje tjetër, po besoj që ka pasur gjithë frontin politik, po kështu edhe
të tjera partit tjera. Tu kam parasysh, partit e donë do t'i Besa Miseu, do t'i Fatmir Mediu, do t'i Nandoga, të tërë pjestarë që do t'i kanë qënë të onë, pesoj që të njëtin tonus dhe ju indikni në përdi që mërinë e tyre, edhe pronësime dhe gjitha kanë qënë dhe një linje që në qënë pikrish në këtë drejtim të skemi tjetër. Kam, ok, dekor. Por, ka me gjitha të diçka, do më dhe me ishqeruam shumë gjëra, duke përfshirë vetë të fundit, Vasili, diskutuam, tham gjëra në mënyrë të qartë, le të themi, saktë, në saktë. Mirë po, unë tani po duke vendosur vetëm pozicionin e një qytetari të thjesht, që nuk kam kohë të dëgjoj për ditë, që nuk kam kohë të shoh për ditë televizion, nuk kam kohë të ndjen gjithë, dhe për më tepër nuk i kuptoj dot të gjithë. Mua si qytetar i varfëri, dobitur, i mbytur nga taksat, nga tatimet, nga gjithë, nga situata dhe nga sistemi interesi opresiv mbi qytetarin, me kërcënime ekonomike, me kërcënime të lirisë dhe të drejtave themelore, të të shprehurit duke përfshirë dhe tentativat me paket anti-shpifje apo me disa metoda të tjera për ndalimin e kërcënimin e fjalës lirë. Mua nuk do të përdor zhargon, mua nuk më duhet gjithfare se çfarë thoni dhe se çfarë bëni në teori, le të themi në deklarata dhe në këto planifikime dhe strategji këla. Konkretisht, mua si qytetar, në të zonë, jemi duke u marrë veshë me njëri tjetrin për të më shpëtuar, apo jo? Qëfar, në të thëmë? Kam vetëm dy tre momente që duhet të thëmë. Është shumë rëndësishme e që e thash, e që të rëndët në të gjojnë. Që nuk kemi, jemi shmangu zhdo loj që në rrimi propagandistikë. Kjo që e vrija shumë jemi absolutisht. Zhdo dalje o zinit. Ndësi, Parti Demokratike, kushdo me alatë të tjerë. Ka denoncuar fakte. Se denoncuar fakte. Që kur të themi, kur të thrasim qytetarin, të gjithë bashkë, në më dobi për opozit, dobi për vetën e tyre, për shtuar vetën e tyre. Por, do kemë drejtim politik. Drejtim politik, opozitar ka marrë për shumë këta, bëjë këtë e tyre. Ndërsa, reagimi është të gjithë qytetarë. Pra, protesta nuk, protesta të mëdha, pa këthim bras, shumë rëndësishme, pa këthim pas, nuk janë protesta për të prurë opozitën e pushtet. Është për atë që rrjedhë dhe madhe, ka thënë, për të shqiptuar shtetë. Një shtetë që s'funksionon, është një shtetë i poshtër, jo për njëzit, që të kanë një vokacion opozitar, apo po të doni, janë më shtetë tradicional, për të dënës të lesejnëse për të tash, vuar një loj në një shtetë që se gjithon, edhe a i që ka votuar për bëgjërës. Shtetin që nuk funksionon, është një dëmë i madhë kolektiv. Kemi bindur. Nuk i zgjidh dot pas ka 600-700 mijë vota gjithë Partia Socialiste. Një shtet që funksionon. Po funksionon për 5.000-7.000 që kanë ato njohet partia e tyre. Po këtë 600 mijë tjerë. Ta të ndihemi teori. Po të vim nga në rrafshin praktik. Ka osi i vitit 97. Kurse u ndau njëri, që ka osi u vojt në kolektive. Kusht do që prodhoj, u vojt në gjithë. U vojt në gjithë. Kjo është historia në këtë rast. Tu kemi të bëjmë me një problem shumë të madh. Të rëndë. Dhe ta ne thash nuk kemi folur dhe kemi qenë shumë kujdesës, ka vetëm strategji kemi pasur. Por nuk kemi fakt për të denoncuar nuk dalin fare. Dhe mbas u denoncuan gjithë këto pa funksisht, të themi një herë më për. Ka një rrugë shpirtit, që largohet nga pushteti. Cila është rruga? Do të largohet bashkë. Cila është instrumenti? Duhet larguar me forcë. Tani hajde bashkë ta vëzhgojmë. Nuk është çështja këtu se dëgjoj komente që dhe ju keni dëgjuar, do fitoj opozita, po kush do jetë kryeminist, po kush do jetë kryeminist. Gjëja më e rëndësishme në botë. Po them me gjithë plot. Unë këtu ju flas si politikan, si qytetar. Tu je përball, sikur se mjekësit thon, kemi tumor. Nuk e hoqim, do na haj. Ha të organizëm. Nuk ka këmbën edhe kursen veshin apo kursen krahën. Ha të tërë trupin e shtetit. Tani, kjo duhet shëruar. Popullit të zgjedhë, këtë dojë, vendosë, këtë dojë që e bindë në mirë për ta u thequr, unë për vendimi edhe si politika, më zi qëtëtar, do të mështes këtë dojë që popullit të zgjedhë për qeverisë, po jo këta. Këtu, pasi, prova u dha, të gjitha mundësit qeverisë në dhe, dhe do t'i kisha falur, kishë rezultate më të do të nuk ka një gjithë shka, por do rrungon integritet një shtetit. Nuk do bëjë Shqipëria, kërë e në lëvizim jashtë, edhe në formën politike, po Shqipëria i të ndikuar me të droge me krejtë. Një nga dy kushtet e reja që ushtuan për negociatën, që nuk u hapën, dhe që nuk hapën asë gjërë shota, dimit e gjërë,
mos i gjenë shqiptarë. Ishim se ushtuan dy çështje të mëdha, krimi organizuar, ushtua kjo dhe e treta që ushtua, do të vjenin juve të besoj duke çka, ushtua në zgjedhje. Pas zgjedhje do të ambosë zgjedhje që i bëu droga dhe krim. Kaq, ka pasur e di shumë mirë në për Shqipëri, e ka plot që në dëgjojnë. Edhe jashtë Tiranës, ka pasur njerëz që kanë marrë 3 herë para, që ka që shumë ulshua para, për një votë dëtë. Se shumë dëtë. Që është të vitë? Qëfar? Dikur, që e diktaturës, ka qenë më korrekt, i kështë shuaj të gjithë partitë. Pa, kështë e me të një partitë. Kështë e më në mbrellë, s'kizë, më do rëzohesh, ajo partije vetëme, që që rëzoha, të hundon dhe do apin sistem, po, vota e bërë dhe e vjetë, dhe diktatura e gjitha gjitha. Vetëm, aparenësën në shumë. Fund të fund është i votë që mërën me mekanizmet shëntuar. Ete e mërën me mekanizmet diktaturës, sot mërën me mekanizmet diktaturës së drogës e të krimit. Kjo është diktatura e rrë. Zë Vasili, kemi përfunduar. Sigurisht, në më përtruaj të vërën i farkë shumë e kuj libri të horë, sepse për fatë ke që vetë mirë mund të diskutonë në gjatë për dëshim. Të mos të tërgojë mësërish. Të falenderoj shumë që ishit në studio. Të nderuar të rishikues, kemi përfunduar kështu pra dhe këtë emision opozit në studio në nr. 1 të Shijak Televizion. Kemi patur të ftuar për sonte në kryetarin e grupit parlamentar të partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, zotin Petrit Vasiljo. Ju falenderoj që kemi qëndruar me ne. Natë në mirë, bashkë të shikemi sërish të premte në aksion.